A është e mundun dikush me nejt 3 muj pa u çel? Po, more. Me aktru? Që të po thëmë ne, në reality show hin shumë maska, por jo të gjitha maskat bin. Jo të gjitha bin. Shumë e mirë, ka që kjo që tha. Shumë e vërtet. Jo të gjitha, jo të gjitha maskat bin. Pse? Pse është në luftën e egove është problem me ra maskat. A nëse që ty kish me konë mrena, një njeri spiritual, më kupton? Kishe me pa që bin maskat, më kupton? Po njeri që është spiritual, njeri nuk bëhet pjesë e lojës. Njeri spiritual e ka rrugëtimin e vetë, ai nuk bën gara. Njeri spiritual nuk bën gara. Ai e ka rrugëtimin e vetë. Edhe krejt me ardhë mi thonë, qërë mërë se eci filoni, eci, ai thotë, bravo, shumë mirë. Unë e kam rrugën teme. Se s'ka ego, ai nuk e ka konceptin e të bëmënit gara. Ai e ka shtru rrugëtimin e vetë edhe ai është i knaqën me qatë trasimin e rrugës vetë që është e bo. Qka ka mujtë me vrejtë si vjetë, prej dallim prej viteve tjera, po mdo.